Na doli kjo që po hupe. Po normal që e të humbi e. Rebel, në tani. Ecim, o like share. Bëj që share në live? Ha? Armon, Armon edhe vetëm edhe jashtë apo vetëm live këtë bluzën? Jo, në live, jashtë nuk kam dalë, me thënë drejtën. Po do e vesh, do bëj ca video dhe jashtë, po s'kam dalë, se s'kam qenë terzi. Po pse vën ti bluzën e Sami jo për shembull? Se unë e kam bo vetë, se kam dashur vetë në ditë të më Unë e kam stampu vetë që kam dashur. E kam Zotin, ndoshta, ndoshta mundet edhe me pas shumë sukses ai programi, ëh, aplikacioni. Po mundet, po do ketë. Me ba konkurrencë TikTokut është shumë e fortë, o Gjovan, është shumë vështirë. Ta shohim, po besoj se kanë të tarë gjitha ne. Ai 1 milion, 2 milion vetë mundet me i bën. Pastaj ti e di se shqiptarët, me ta thënë troç shqiptarët shkojnë aty ku është më shumë. Po lëne më shqiptarët se ej, po shqiptarët janë sen o shoku, janë pak o njëra, ke seriozisht do të marr votën. Çfarë po, shqiptarë? Po mirë, okay, po tash ne po flasim për shqiptarët tonë. Ne po flasim për shqiptarët tonë. Për sa i përket shqiptarët tonë, tanë shkojnë aty ku ka lekë më shumë. Qa është e vërtetë e vërtetë? Shqiptarët janë pak, o Gjovan, kur shkruhen aty në aplikacion janë shumë pak. Po avash avash? A në se lu një strategji më shkrujt ta dynja dhe botës, po. Nuk është si ai aplikacioni që kryvi punë, se sa la pagesat, që degradoj. Për Fiber, që Fiber degradoi. Syn kush ma atje. Fiber, Fiber, Fiber. Fiber nuk degradoi, e degradun e E degradun me këto pra, se nuk jepjen coinsat kur nuk pagun njëri. Pse ja jep coinsat tjetrit i pa pagujt? Qysh, qysh kjo gjë? Po po, e vërtet, po lejtar pra, lejtar. Tu desh me bua bosin po, jo, lejtar. Jo, pra ato gjujtë që kanë gjujt. Që ja kanë dhënë me mirëbesim, coinsat edhe ato i kanë fut si janë në lek. Tash i ato li, arrin le borxh te neve, kupton? Te ne lojtarët. E di, e di. Çfarë kemi neve? E di, e di, po e kanë po pra. Po ama se dy. Po dihet se ku i kanë shku, ku i kanë kariku, dihen këto gjëra. Po, që fajt kemi ne, Varon? Që fajt kë për shembull kam unë, që nuk marr pagesat e mia, që fajt ke ti që nuk marr pagesat e tuaja? Që është kjo, kur hapet aplikacioni, do të marr parasysh gjitha këto gjëra. Po njerëz ka të vërt, ka drejt për to. Kanë kariku për shembull, po i për disa lojtarëve deve të bën bosin këta kot. Ju kanë kariku. Një euro vlla, po jepi lekët të qysh ja jep coins ti pa lek. Se unë për vete kur vija të coins, unë e di se më kanë gjujt me lek. Po. Atë mrapa kur vjen puna me i marrë Gjovana asharojnë i lekt, ose gifti lejtari nuk i merr se s'janë lekt, i kanë gjujt kot. Pa lidhje, kjo është pa sens. Kanë tash dy muaj që thonë për 3 ditë do ju japim lek, për 3 ditë do japim lek, edhe s'po japin gjë. Po more unë s'kam ima. Më e po- forta, a di për ç'është më e forta, sa nuk kanë respekt me kthy një përgjigje të paktën. Po e qunë lejtar të shok për lesh, jo, jo ata të shkrejtë të aplikacionit. Po ku të futët më atë kush bën pagesat, kush futët më në Fiber, asnjë që njoh fund nuk është fut më. Jo, jo, as unë s'jam fut për zotin, po jo për pagesat, jo për pagesat, po për punën e disave që dalin, dhe dalin disa lejtar të thonë jam unë pronari. Jo, jo, nuk ka dalur pronari është për Shkodrë. Po, është lejtar, ta kam thonë të janë jemi, jo vlla, kam thonë lejtar të jemi. Ore, se është burri ujë për Shkodrë, s'ka lidhje fare. Me këta që futen. Ti më shok, po unë, unë si qytetar, si tiktoker, shoh një njëri të thonë jemi, kur kush nuk del më thonë ç'a thua vlla, pse rren? Nuk e di unë çfarë po thonë, që për aq sa njoh unë, e për aq sa i kam çu fjalën, Që se ta më në gjëbon, po i për jashtë një emi, do të më zmentit fjala eme, do të më dalë dikush më thonë, jo, shok, je tu rrejt. E krijoj dam aplikacionin sepse unë kam edhe njerëz që më rrejt, dhe për faj të amikun, a kupton? Na doli tabela drejt. Normal. Nuk e di që me thanë, po... Ej, okay, po të paktën thot mos fol kështu se ke marrë ca lekë prej aty. O fisnik lekët e shoqënisë time kam marrë, se s'kam marrë lekë e Fiberit, mos Ore çuna, mos thoni badallëqe, si ka mos ka marrë lekë të Fiberit kjo. Po se marrë lekë e Fiberit, po të shoqënia ime, njerëzit e mi. Si po si me qenë tu ardhë ti, ta shpjegoj pak o fisnik, si me qenë tu ardhë ti o zemër, me gjujt e zem të Aroni, s'po marr vetëm, me gjujt Aroni. Aroni merr përqindjen që ki gjujt ti, kupton? Jo të Fiber, Po, Fiber ka ka fitu. përqindjen e vet o shok. Ka fitu nga Giovanna apo nga cili do ka lujt, aty ka fitu Fiber, nuk ka hum. Çfarë lidhje ka ka majt përqindjen e vet ai mreti. Po. Tashi po përqindja jonë ku është? Ato vetën e kanë majt, kanë majt ato tonën mundësisht. Po e jona ku është dhe sa do presin? Pse ke shumë lek me marr aty s'ti kanë dhënë? Po kam një çik. Sa janë? Të më e thon shumë. Shumë. Po tu e pak a shumë, mbi 10000? 5.5. Ha? 5.5. 5000 euro. Pse mos më dhënë ndonjë njerëz për shembull, apo se do të më bën do të një do të çunë aty do më bën trimin të zhyt me lek. Borxh. Nuk është e drejtë. Po nuk është drejt fare se aty kam dalë unë, kam dalë me fytyrën time, kam harxhu kohën time, kam dashamirësit e mi, njerëzit e mi kanë gjujt për mua, s'kanë gjujt për Fiberin. Jo për Fiberin, për lojtarin ore. Ti je që do me bë si boss kot. Kështu që është gjë që paktën për respekt mos rrejnit paktën. O na jep një datë, mos rrejnit u rrejt. O zër, nuk më të përmend emra mos ose më intereson emra. Po shumë kanë gjujt me lek borxh. Edhe ato që kanë gjujt tash janë kanë nga qarkullimi, nuk janë fare më aktiv. Jo për zotin e ke prap. Jo, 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 nuk e di për këtë ti, po për atë që them Po unë. e më të tonë, e dim. S'ka lidhje, aro nuk e di, se unë i di më mbrit, më më brendësi gjanat. Dhe i kam atë shoqni sa më tregu. Po nuk është faj faj është i menaxherëve kush e menaxhon atë. Çoni ta bllokoni prapë se atë herën tjetër kur kam thënë këtë gjë, ma kanë blloku Fiberin për dy ditë. Ma kanë blloku Se fare. pse thonë ti nuk japin lekta? Se kanë thënë nuk japin pagesat edhe doli sikur unë kisha shpik. Jo, mo jo, se kena dy muaj, nuk jam me çon, është Big Show, është Laçiani, është Shpresa, është Lori. Prit, që më a kanë do me ta shpik nxjerrë unë, a do me ta Kam thënë nxjerrë një edhe shkrenë live. unë? 4 muaj kam unë diçka, 3 muaj e gjysmë. Po e pra e, bllokoni sa duan se sa të më harë fortë, s'futem më aty, sa të imi vjet unë. Po pagesën time do e marr se s'ka shans pa e marr pagesën time. Po do me i Fytyra denoncu? ime, fytyra atyne. E, Edhe njerëz të rinj që kanë gjujt. A do me i denoncu? Po denoncu, jo marrë, se s'kam punë me denoncu, se kena ka qërë mik me i fut aty. E dim edhe aty i pronarit i kam bë i kam bë edhe këtu, e në TikTok i kam thënë, se ai në për private thot për 3 ditë do japin pagesat. Po ku janë? Kanë kalu 2 muaj. Po pse ke numrin e pronarit private? Nuk e di gjë, se më fal pak. Se në për private krejt të lojtarët më shkruajnë mua Giovanna e ke marrë ti, ndërsa këtu nuk dalin me fol. Unë për vete po flas për veten time, po. Këtu dalin me fol, e për private çajnë kryet, sikur jam unë pronari o shok. Po ai bëj po thot njanin e ka të bllokuar me llogarinë. Nuk ka lidhje unë mi dhënë kesh për njerëzit që janë në Shqipëri, për njerëzit që janë në Kosovë, ka në Europë sa më i qu. Po ishte po, okay, në rregull. Ai shoh të ndaj marrë apo do Po marrë. ai bëj thot ka banko tru, ndoshta edhe jo valla. Nuk e di. Po të mos u tallni me njerëz, se vetë se bëjnë, se i marrë punë, se futet kush më. Ajo do bërë rahat më atë lek, s'bën rahat. Ha, ja, ma se s'ka Nuk e kanë hap për lek ata që e kanë hap për zotën, duket, e kanë hap për sport, kështu për sef, po. Po çfarë Nuk e kanë sporti hap ore, se asnjë kush e ka ai që hyn ka miliona lek për të hapë aplikacion, mos ja fut kot ore, ose normal që e ka hap për të fitu. Po mirë është se nuk janë hedhur miliona lek, po gjithsesi o Gjovan nuk e kanë pas si qëllim ja fut njerëzve, po thjesht kanë bërë do gabime, i kanë besu, i kanë besu, i kanë besu disa lojtarëve, kështu disa gifterave edhe e kanë bërë këtë Po gjë. tash kemi në tjerët, okay. Ha? Po fajt kemi në tjerët. Jo, jo, atë kuptoj, ama Fiber ka gabu të të besu di njerëzve kështu se jo se e ka bë mja fut miletit, për atë zot jo. Nuk e kuptoj, po ti digjesh herën e parë, pse vazhdon ta bësh akoma? Pse prapë e bojnë, ha? prapë i japin lek të ne pik. Po, prapë e kanë bë, kupton? Kur janë gjenë, kanë bë prapë. Okej. Unë flas, A nuk di zonë. do qefin një fol. Po mos fol, pse mos e fol më shok se ajo ka me marr 5000 euro shoqja aty. Pse mos i marrin lek të veta, se sa të bën zonë, nuk ato shaken. Jo, sepse s'mund, s'kam se të shaj. O, ma lekët e mia po s'e Po e nuk është e drejtë, o çuna, edhe me mzhyt ti mu me lek fallë, se nuk është e drejtë, shok se unë du me, me fitu lojën tem, aty ku në Gjovanës ndoshta kam me bas, ndoshta me inat. Hajgja lek me fitu lojën e vjen tjetri mu me pik. Po pagu me t'ja futi milion. Normal që ashtu gjuhë sa të du. Po, pse e lejon ti Sa që muhabeti aplikacion tash? të gjë? Se atëherë i bie që ti je aplikacion fake. Nëse ti e bën këtë gjë, ti je fake. Po vëlla, unë do, po ti futem një lojë të me fitu si ti një, futi lek mia ndoshta vëlla. Me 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 thasë edhe të vjetë në një. Kështu që Në të fund është nuk e veshtë. Thonë që ai lupi gjës prandaj s'u jep lek robëve. Nuk se besoj këtë gjë. Çfarë thot? Thonë që ai lumbi gjës prandaj s'u jep lek robëve. Jo për zotin, s'ka lidhje. S'ka lidhje kjo. Edhe në që t'ja ka blloku banka, ka dy muaj që s'munden me e zgjidh këtë muhabet, nuk paskan lek kesh për t'ja u dhënë njerëzit, po të njerëzve që janë mrena për mrena. Okej, këto që janë jashtë shtetit, me e gjeti mënyrë tjetër. Gjëna, kush është gjëna se ai ai ishte patri e, shqiptar edhe gjëna mos me ecë përpara si aplikacion. Shumë pak bre janë lojtarë që shumë fort. S'ka lidhje të fort do. Ops. Robi Ajo- i ka gjumë. Ops, ai komenti që fshive parë, ai komenti që fshive lart, më bën e mirë që fshive, di se s'na interesojnë ato muhabete, po e vërteta është. Të betohemi vërtet 100%. 100%. 10 milion pik, 5 milion pik, 20 milion pik, ku janë pik, ma pas kanë ku me i marrë, se ato gjuhën, a kupton çfarë thotë shoku. Është shumë e Ai vërtetë. është i atyre vetë. Qysh Nuk çka që janë ke ti ato kështu? më të herë. Është kjo aplikacioni i them unë më kariko mu që kariko 50000 euro se ti jap lek më vonë ti më kariko. Qysh pas ka besim me të tjetër që Po këta bosa pse nuk gjujnë TikTok, po gjujnë vetëm po Viber. TikTok të betohen s'mundi me gjujt dy lona. E, A të kuptu shokun o. Po. Se gjuhën 10 milion pikë në TikTok. Snipe! aplikacioni dështuar thot Fiverr. Normal. Po jo, ma jo, se ndoshta edhe e bojnë një moviment fort edhe ata e bojnë një lëvizje shumë fort ku pagushin për shembull qëndrimin live edhe në atë mënyrë i kishin marrë krejt audiencën shqiptare. Problemi prap u sjell problemi te giftet që nuk i paguajnë. A të kuptu se për shembull nëse rrishe mbi një orë me audiencë merrshe 200 euro në ditë. Edhe krejt ajo ishte një lëvizje e fortë, ama ama Gjovan, e, folim drejtën, Po. e, njëi gabim i kushtoi shumë sepse ata bën dhe lëvizje më të forta se TikToku, e. Me pagu prezencën. Po më po, po. Ai do kuptu. Edhe do të pagu prezencën e kishte thithë krejt lejtar. Mirë po bani prap njëjtin gabim, të dhon lek njerëzve, ata mos e, mos i paguaj, ata mbrapa mungojnë. Ata normal, se që si paguan lejtar, lejtari, a? Mos e shihni lejtarët si bojnë tonë si milionerë, se në fund në darkë nuk kanë bukë më hangër, o vëlla, një ato lek ha. Mos më dhon lek për një dy ditë e mesin pa bukë. Me me shtuk po. Të betohem, po mesin pa bukë. Gjithë mund të lek. Më më kujtohet mua Arusha, tha, më kanë vonë, tha 100 euro, tha s'më japin. Ishtu qaj. Ti të, të hinja ne. Po të vjen edhe i në ato zemër, se pse janë ca rob që të kanë gjithë rob tu, që ti i njeh, që të kanë gjithë për me të suportu, të kanë gjithë për me ta marrë lojën. Që është kjo punë? Ka e ka gjithë Fiverr i vetë. Osha, ka bën një gabim. Ti je po, po, po. Ka thu më bason, s'jam popull, unë jam individ. Hesha. Bekim Nelaj po. Unë jam individ, s'jam popull. Po, po jam... Po, vjen keq, se po ata si se duke qenë shqiptar, tesin sa monet, po. Po shoh kanë kariku njerëzit ka 500 mijë, jemi. Po kur ato nuk janë korrekt. Kanë 1 milion euro, e, kanë 1 milion euro, kanë kanë kariku në aty. Pa lek. Po, po, e, po. E ka vet, e ka vet ai fajin. I zoti që ja gollan coinsat, menaxherat, që e kanë bërë këtë gabim, që ndoshta edhe pronari s'e ka ditë hiç se çfarë çfarë të bën. Po se ka ditë më se Telefar Leperi ka shku. Po e Telefar Leperi ka shku 40 nivel, 50 nivel, 45 nivel aty në TikTok se kanë shku kur 25 në 5 vjet. Ora se ai ai në gjej sekondë. Janë tash 6 vjet TikTok do individa se kanë çu nivelin 30 kur. S'kan mujt. Në Fiber kanë çu ka 45. Ku drejtë more, ti s'ke pas kur buk më hangër, tani u bëni milioner. Po rrega por se di. Me me shik po ka gabu, ka gabu shumë keq. O euro! Jo patriot. E kena për dy grupe, s'të pak më. Piloti. Me zër ke shku si gjashtë, okej, ups. E kupton që të më thënë? Ti më thu me zër ke shku 26 nivelin Fiber. Po kanë shku për dy javë o shok njerëz. O, shipe. Unë e kam kuptu direkt sa kam hyrë. I kam pa do individa që kanë 5 vite në TikTok të lujt, edhe të gjujt lule për x2, e të ulpin lejtarëve, e kupton, edhe të mundu më shpërthy gjithsysh, s'kan mujt. E kanë çu maksimum 25 nivelin për 5 vjet, njëjtin account. E në Fiber kanë çu 45 për 2-3 javë. Babam, u bën milionera direkt. A ma të lutem. Po e njohim o shok, e njohim Aronin. Kuj moj Aronin lek për shembull, Aroni s'ka buk më hangër dhe një u bën nivel 50 atje në në A, ai mytën për kanë handu, bën nivel 50 në Fiber. Po e dim se e kanë një mu Fiber. Se s'na budallë. Pra pa gjë, hana thot o shok, po preti sekond, ti që qove 50 me lek të mia, shok një të mia të më jep mua herë. A nuk ka të shok kanë. Ose më hapet telefoni për respekt, mo. Ha? Për respekt hapet telefoni, tregohet. Ja, ma, puna e telefonit është e komplikuar, se ajo agjenci e fortë, ajo nuk është kompani e fortë, nuk është se ka marrë një milion telefonata në ditë për atë punë, nuk do të thonë. Po duhet patjetër që e vi me mesazhe që bëjnë kopja 5, shumë shpejt, shumë shpejt. Dy herë ka ardhur një mesazh shumë shpejt, se kur është shumë shpejt, kanë kalu 2 muaj, 3, e s'po shohim asnjë rezultat. Ty ta bojnë prej natë se je zonë me Grecën, se ai Greca është një ndër aksionerët aty. Greca ka 13.000 euro pa marrë në Fiber. Kush? Greca. Zena faleminderit. Po shok Greca është aksioner në Fiber, edhe ty prej natë Grecës ta bojnë. Se e di unë këtë gjë, na lej marrin atë bota mos shpik kot për njerëz. Ka 80 për.